Mcgonigal nuk përfundojnë. Edhe pse ka rënë dakord me marrëveshje, duke pranuar një akuzë dhe t'i falen të tjera, ku flitet qartë për pagesën e marrë lidhje me Shqipërinë, 225.000 dolar, edhe pse thonë se i ka marrë si lonë, si uha, por në gjyq janë bërë pyetje për takimet me Ramën, për lidhjet me qeverinë shqiptare, pra nuk është kaq e thjeshtë. Dënimi do t'jepet në shkurt, po përpara shkurtit ka dhe tre faza, është raporti hetues përpara sentencës, memorandumi i qeverisë që do të pranojë hetimin apo jo, dhe memorandumi i të pandehurit, dhe pastaj kemi dënimin. Ndërkohë, një ish agent izraelit i cili është larguar dhe ka thyer bellin, sepse do të arrestojë në SBA dhe ndodhet në Kipro, Gary Luft thotë se informatori brenda FBI që spiononte në favor të Hunter Bidenit, Ciklopi, është Mcgonigal. Dhe herë tjetër në fokus që Hunter Biden ka patur një informator mall, një spion brenda FBI. Akuzat janë që ky është Mcgonigal, G-Man. Dhe akuzat nuk vijnë nga njerëz të çfarëdorshëm, vijnë nga një ish agenti spionazhit izraelit, Luft, i cili kërkohet për të arrestuar në Amerikë, por ka fluturuar dhe gjendet në Kipro. Ai ka dërguar një letër të hapur për kongresmenet amerikanë që e bëjnë hetim dhe thotë qartë që informatori i Hunter Bidenit nga FBI është Mcgonigal. Informacioni që është dhënë, problemi ka qenë kështu. Hunter Biden ka qenë i lidhur me një kompani kineze, me kinezin Ho. Dhe për të treguar forcën e tij, ka folur me speakerphone, duke folur me teatrin pranit kineze për të treguar forcën. Ka një problem të madh se përfaqësuesi Ho i kinezëve, i cili bënte ndërlidhjen me Hunter Biden, duke i bërë pagesat të mëdha, është personi që do të arrestojë nga amerikanët. Por, si mbas Luft, ka ardhur një informacion nga Hunter Biden, në drejtim të kinezit, duke i thënë se juria kishte vendosur në distriktin e New Yorkut për të bërë 4 akuzat dhe për të arrestuar. Kinezi largohet, por më vonë, FBI e ka arrestuar. Tani dëshmit janë që Hunter Biden ka bashkëpunuar me Mcgonigal dhe e ka përfituar të shumat më të mëdha. Por, përmendet se në këto takim është Duçka, ndërlidhësi, përfaqësuesi kompanisë kineze, një personazh shumë i dyshim që mund të jetë shfrytzuar nga agjenci të ndryshme inteligjence të huaja, pra Mcgonigal, edhe pse mund të mbylli gjyqin që ka, ku çështja shqiptare është e madhe për Ramën, mund të ketë akuzë të jetë pikërisht, dhe kjo shumë e rëndë, si mall brenda FBI, siç i thonë ta spion nga brenda, sepse janë dëshmit e ish oficerit shërbimit të Izraelit, i cili ndodhet në Arrati, ai ka dërguar një letër të hapur Kongresit Amerikan që përkryen hetimet, pra në Kongres do të ketë hetime, pa diskutim. Ajo që po kalohet letas është ndalimi i Ramës më shumë se një orë në aeroportin e JFK, kur erdhi në New York. Natyrisht e kam thënë që FBI, prokurorët, duhet të kenë marrë informacion, sepse me njëherë, Mcgonigal deklaroi se do të thoshte jam fajtor. Ndërkohë, nuk ishte thënë, gjyqi do të ishte thjesht për vazhdimësi të hetimeve të fakteve, por këtu është dhënë ajo goditja përfundimtare. Natyrisht që FBI ka thritur personin A, ka thritur Duçkën, ndartyja nuk ka përfunduar, dhe ajo që thuhet, hetimet vazhdojnë nga zyrat e FBI-t në Los Angeles, sepse nuk ka qenë hetime në New York dhe në Washington, pra deri në shkurt, hetime ka. Do të dalin gjëra të tjera pa diskut ka pranuar takimet me Ramën, lidhe me qeverinë shqiptare, nisjen e hetimeve ndaj muzinit, pra nuk është kaq e thjesht, por këto akuzat të tjera, me letrën e hapur të Luft ndaj kongresmenëve amerikanë, ku Mcgonigal ose G-Man del si informatori FBI, mund të hapë diçka tjetër ndaj ti. Ai mund të dënohet 7-8 vjet me 2 akuzat nga New Yorku dhe atje, por gjërat do të dalin. Ai ishte rastësi që Rama u ndalua një orë në JFK, sepse nuk ka sesi me pasaportë diplomatike, kryeministri shqiptar kalon fleshun, e kam thënë. Por nga informacionet që kemi, ka dalë nxirr dhe nuk është rastësi, sepse mbas ndalesës që është bërë Ramën, të nesmen ai deklaroi se do të deklaroj fajtor. Nuk kishte ndërmend në gjyqin e radhës të deklaroj fajtor guilty. Fakti që Mcgonigal e ka pranuar fajin, domethënë, akuza e parë që dënohet deri në 5 vjet,
nuk do të thotë që nuk dalin të dhëna tjera edhe për kryeministrin tonë që përmendet. Rama ndaloi në New York, nuk pati takime si herët e kaluara me asnjë kryeministër, kryetar shtetës, thjesht foli te Këshilli i Sigurisë Kombëtare. Mua, si shqiptar amerikan, më vjen mirë kur Shqipëria drejton Këshillin e Sigurisë, pavarësisht se kush mund të jetë kryeministri I cili ka probleme. Ka probleme, doli vetëm një herë, shkoi në New Jersey, është parë përsëri në klinikë mjekësore, nuk I urojnë të shërohet, dhe enigmatike është largimi në datën 20 nga New Yorku, mund të ketë ndaluar në Paris, mund të ketë ndaluar në Vjenë, dhe ende nuk deklarohet ku është. Për mua është normale që kryeministri të deklarojë, ka qenë për vizitë mjekësore, mund të ketë probleme mjekësore. Në qoftë se nuk beson, ne ofrojmë dhe foto nga kjo klinikë në Manhattan, ku ai ka qenë çdo vit që vjen. Dhe vizitat e kryeministrit shqiptar janë vizita mjekësore, vizita private, apo vizitë shtetërore, sepse ka dhëna nga ta që e kanë shoqëruar që përsëri merret me vete dhe babysitter për fëmijën e tij. Dhe Rama tregoj atë lloj izolimi që ka nga amerikanët, mbase kjo edhe nga dosja Mcgonigal. Vetëm takimi me Yuri Kim në një dhomë në hotelit, kur Rama nuk është I veshur me kostum në një takim zyrtar, a mund të ketë dhënë ajo porositë e fundit sepse është numri 1 për Evropën acting në detyrë, kjo nuk dihet. Duhet jenë të hapur, qeveritarët shqiptarë të deklarojnë gjërat siç janë.